Er straalt dus over zo de familie blij motter. To schombeen tingo te ture dhe t'japin mesaje në një vegël. Edhe për këto ndoj thua komplimente prindrëve të këtyre dy fëmijëve, Amit dhe Johanit, që nuk e di me dashurinë e tyre, ndoshta edhe me këmbgulje, po kam idenë më shumë dashuri, kam futur këta fëmijë që të studiojnë kaq mirë në një piano dhe që japin kaq mesazhe paqe të dy me njëri tjetrin, se nuk I shikon shumë shpesh këtë, në këtë moshë që janë të shofësh kaq fëmijë që duajnë kaq shumë me njëri tjetrin ose shprehin dashurinë pa ndonjë gacmim. Dhe unë sinqerisht kur I pash në prova u mrekullova se të gjithë kemi fëmijë, po jo, kjo ishte gjë e rrallë dhe kjo është kompliment për dy prindrit. Dhe ndërkohë unë do thoja të shohim një insert të historisë së këtyre dy fëmijëve që janë shumë shëmbull. Thank you.
Het zijn hier helemaal momenten, als je geducht aan wat wil waar, te duwt dat niet het alleen door, te horen te duwen dat je wat kan. Het is dus in mijn zoon, maar dit is een ziel, met jouw toortje niet te schrijven, weet wat ik even door. Ga Anton Dialelli. Thank you.
Për punën e kushtimit që ka bërë për këtë fëmijë. Faleminderit shumë.